Hadi hadi. Lëtar me të Teutës. Kërën gjithë futbolistët e Teutës, do marrë gjithë medaljet, pastaj kapiteni Arapi do të marrë trofeun. Aleksi në fillim. Trofeu i parë për kaplanin. Gjithë përfaqësuesit e Teutës, gjithë futbolistët e saj. Teuta që realisht ka shëtoj një sezon shumë të mirë për të, dhe se shëtësiruar për spajrë në Evropë, do shëtë në kampionat zbriti pak poshtë, për fitimi kupës se quen sukses se të sezon, finalja e 100 vjetore, dhe shekullore, sepse... Objektivin e kështë arritur marrën pjesë në kupat e Evropës, por të marrësh pjesë dhe të fitosh një trofeu është diçka ndryshe dhe Teuta arriti të... Trofeun e dytë në Shqipëri arriti ta fitonte dhe me plot merit. 30 vite pritje për Dursakët për të marrë një trofe dhe vjen ky trofe pikërisht në 100 vjetorin. Në 100 vjetorin e tyre, kështu do mbahet më gjatë besoj. Skuadra e Teutës me këtë trofe, ashtu edhe Tirana që doli kampione në 100 vjetorë, Tirana priti 11 vite. Teuta priti 13 për kupën. Tirana kishte pas fituar kupën 2 vite më parë. Një fitore me të vërtet shumë e rëndësishme për skuadrën Dursake. Sot, për një dhënë edhe i moral edhe për një të ardhme, këti klubi, që drejtojnë nga presidenti Mafa Gjatë futbolin shqiptar, pra ka më jetë gjatë. Më jetë gjatë, më jetë duruari, por edhe që ditë investoj dhe diku e ka mundësit e ekipit ti. Realisht, ka parë një menaxhim të mrekullueshëm skuadra e Teutës nga familja Asambelli, që realisht, ka një jetë që investon dhe shpenzon, por tani së bashku edhe me zvës presidentin, zotin Bardi, që është dhe sponsori me kumërin e ti Paskuqi. Po jem një ndimes mjë atë madhe. I dha një shtys tre, një mash tri, skuadrës Teutës, zotin Bardi, me ardhin e ti në klub, është vitit dytë, dhe merë këtë trofe, realisht edhe kompania... Paskuqi që është mështetëse e skuadrës së Teutës dhe imajit sajë. Arapi me shqitën e kapitenit. Do të marrë tani trofeun. Rado Arapi, kampioni Shqipëris me Skënderbeun. Vjen sot të fitoj kupën këtu. E gjenë lartë, Renato Arapi dhe Tota Sambeliu, presidenti i skuadrës së Teutës. Gjenë trofeun në kupën Shqipërisë këtu në Albania. Dhe shpërthejnë festat për ekipin e Teutës. Të bukur kjo fest. Urime ekipit fitues, finali, e mbyllëm të sezon. E mbyllëm se sezon me fjale më të mira, se që i sezon mjavit vështirës, si dhe mos... I gjatë së maron dhe kur. Maron dhe kur, por gjithsesi besuam që të da rifilloni futbolin, e filluam dhe u kurorizuam me dhënë e dy titullë e kampion dhe për koqidence morën dy ekipet që kanë dhe 100 vjetorit. Tirana kampion e Shqipëris, Teuta fitues e kupës Shqipëris këtu në këtë stadium.
Kjo ishte mbrëmja, kjo ishte ceremonia që do të vazhdojë ende në programin ton. Unë ju falenderoj për mendjen. Bashkë, mirë të gjofshim. Mirë të gjofshim.